Atëherë, përshëndetje miq, mirë se po na ndiqni këtu në Median Amfora. Sot do të diskutojmë në episodin e dytë të podcastit Diskuto mbi një temë mjaft të rëndësishme, atë të dezinformimit ideologjik dhe më veçanërisht në raport me narrativat komuniste, pro-komuniste që sot qarkullojnë në publikun shqiptar. Siç e dini miq, dezinformimi ka një impakt mbi të gjithë ne dhe dezinformimi ideologjik në veçantë ndikon shoqërinë, ndikon politikën, ndikon kulturën dhe është një temë për cilën patjetër publiku shqiptar duhet të diskutojë dhe shpenzojë më shumë kohë. Unë për diskutuar këtë temë kam ftuar politologun, pedagogun, shkrimtarin, sipërmarrësin Ermal Asimja. Ermal, falenderoj që e bërë pjesë e këtij episodi. Në fakt, unë kam një sër tematika që do dëshiroj të diskutojmë bashkë, edhe më kryesore në fakt ka të bëjë me këto lloj nostalgjie të çuditshme, që ti jam I bindur që e ke parë për komunizmin në Shqipëri, për shkak narrativa si kishim shtet apo kishim arsim apo hanim bukë të gjithë, që në një farë mënyrë bëjnë pjesë këtë dezinformimi ideologjik, sepse ignorojnë faktin që Shqipëria është një prej vendeve më të varfra të Europës, mos them më I varfër dhe në mënyrë të sigurt. Më I varfër sigurisht. Më I varfër në Europë, edhe një prej më të varfërave në botë. Pse kjo narrativ, Ermal, si mund ta kuptojmë këtë narrativ në kohërat në cilat jetojmë? Ka disa arsye kryesore, mendoj unë. Një është dhe e para kryesorja që komunizmi ka ndezur gjithmonë ose ka funksionuar me bazën e një parimi të thjeshtë, me bazën e xhelozisë sociale. Dhe ajo ka funksionuar shumë mirë në kohën e komunizmit, por funksionon edhe sot. Në fakt jo vetëm me nostalgjikët, por edhe ata që ndorrojnë komunizmin pa e pas provu. Se mund ta shohësh edhe tek marksist-leninistët europianë sot, kudo në botë. Pra, meraku kryesor, vlera kryesore e marksizmit është pikërisht kjo xhelozi sociale. Ideja që ti shikon dikë tjetër që është më mirë se sa ti, patjetër që kjo është e padrejtë. Po, ky është parimi që thuhet. Nisesh nga presupozimi që ajo që është e drejtë është barazia. Barazia në kushte, barazia ekonomike. S'po flasim këtu për barazinë para ligjit. Ajo është e pranuar pak a shumë nga të gjitha sistemet. Kështu që ky është elementi I parë. Pra, nëse ka njerëz sot që janë që e kujtojmë me nostalgji periudhën e komunizmit, refleksi I parë është pikërisht ky. Ideja që në komunizëm ishim të gjithë njësoj. Po. Domethënë edhe ai që ishte drejtori I ndërmarrjes, por edhe ai që ishte punojës I thjesht, nuk kishte ndonjë dallim të madh nga njëri tjetri. Ky është elementi I parë. Element të tjerë pastaj lidhen me statusin e veçantë që mund të kenë pasur disa njerëz. Për shembull, ata që kanë qenë ushtarak, njerëz që kanë qenë me pozitë, pra statusin social, jo dha aq ekonomik, ka pikpamja ekonomike shqiptarët ishin pak a shumë gjithë njësoj. Edhe ai që ishte në gjendje pak më të mirë ekonomike, në krahasim, po të thosh me një francez, me një gjerman normal, shumë ulët. Patjetër shumë ulët, se në vendet më të varfër të Europës, por ishte shumë më afër me shqiptarin më të varfër se sa me francezin ose gjermanin mesatar. Por kuptohet që krahasimet bëhen ndryshe pastaj. Pra ky elementi I dytë është ky elementi statusit. Ka njerëz që kanë pasur një status pak më të rëndësishëm. Ata që kanë qenë komunistë më radh parë, antar të Partisë Komuniste, ata që kanë qenë drejtues, shpesh mbi vendosen këto të dyja, të cilët përtej këtij aspektit ekonomik që harrohet me kalimin e kohës, harrohet mjerimi, fakti që gatunim në banjo me ato furnelat me fitila dhe me vajgure të rradhat e shumta. Periudat ku mund mos kishe mish për 3 muaj rresht ose s'kishe qumësh etj. Këto gjërat relativisht harrohen. Ajo çfarë ngelet më tepër tek njerëzit është pjesa e statusit social. Pra ke njerëz, për shembull tipikisht në rastin e ushtarakëve, të cilët kanë pas një status pak më të rëndësishëm. Ushtarakët, ata që kanë gjetë lidhje edhe me sistemin represiv, në fakt vetë sistemin, në prokuror, gjykatës e të tjerë. Për këta njerëz është e qartë që janë futur tani në një sistem ku nuk ju vlerësohet më ai status që kanë patur, përkundrazi madje mund shihet me dyshim ose me përbuzje, dhe e gjejnë veten në një sistem konkurencial ku do të konkurrojnë pastaj me të gjithë të tjerë dhe jo domosdoshmërisht janë pozitë si thosh të mirë. Për shembull para pak kohësh po diskutoja me një taksist, ndoshta diku tek afër të 60-s, ishte shumë I zhgënjur natyrisht, është në kotën verit, është shumë më mirë. Kështu, në momentin që gërvis pak e fillon ç'a bëhet në kotën verit, kishte qenë ushtarak në fakt. Po. Dhe ushtarak dhe në kotën verit patjetër kishte një lloj statusi, ai jetonte praktikisht në të njëjtin mjerim si gjithë të tjerët. Thjesht kishte këtë statusin që e bënte psikologjike pra. Psikologjike. E ndjente veten pak më të rëndësishëm.
Por po ti thuash aty ktheu tani në kohën e Enverit, në atë periudhë, hiq dorë nga ato të mirat që ke, qoftë edhe si taksist, natyrisht që nuk do pranonte ta bënte nga pikpamja ekonomike, nga pikpamja ideologjike, pastaj nga pikpamja statusi, nga pikpamja morale, patjetër që është një burim nostalgjie për sistemin, po është më tepër deklarative. Po. Edhe këta që shprehen pro komunizmit, po të marrësh të japësh mundësinë që të kthehen 40 vite më përpara, nuk besoj se kthehen. Nuk e bëjnë. Se ti përmendë shumë gjëra interesante, në fakt dhe unë doja të ndalesha pak ke kategoria e njerëzve në Shqipëri, të cilët në një farë mënyrë e shohin lartësisht komunizmin. Ajo që ne shohim perëndim pak në ditët e sotme është që edhe pse vendet perëndime nuk e kanë jetuar komunizmin, në fakt për këtë arsye, për faktin që nuk e kanë jetuar komunizmin, kanë në fakt një lloj pëlqimi ose një lloj tërheqje të gjeneratës Z, pra të Gen Z, të rinisë së këtyre vendeve në Francë, unë jam i bindur që ti e ke parë, po edhe unë vetë në Shtetet e Bashkuara, të rinë të cilët idolizojnë socializmin, komunizmin, i duket si një utopi e mirë, Marxi si një filozof apo një shkrimtar, veprat e cilit nuk u provuan kurrë ashtu siç do të provoheshin sipas tyre të paktën, që unë jam i bindur ti ke shumë mendim për këtë pjesë, por dy gjëra që unë dua të pyes. E para një herë, pse dakord në Shqipëri kuptohet, ka pas indoktrinim, ka pas propagandë dhe njerëzit kanë nostalgji. Po në këto vende perëndimore që i kanë ndërtuar dhe i ka arrit kapitalizmi. Një kjo. Dhe e dyta, ka një diferencë midis komunizmit dhe marksizmit, edhe me që jemi në kuadër të dezinformimit ideologjik, nëse mund t'ia shpjegosh shikuesve, diferenca ideologjike. Tani për pjesën e parë është e qartë që është ky element i xhelozisë sociale që është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Më kujtohet gjatë këtyre protestave të mëdha të Jelek Verdhëve në Francë para 2019 kur ishte, që në një moment duke e shtjelluar, e elaboruar, sofistikuar njerëzit, ishte një vox pop në fakt në mes të njerëz për protesta. Del dikush aty shtyn kameramanin edhe atë njeri personi që po flis, i thotë, është thjesht fare. Ne skemi ata kanë, merrjen e atyre që kanë dhe na jepni neve. Dhe kjo ishte gjithë e sinqertë, e pastër, e ndershme. Thjesht ti ke më shumë se unë do të ta marr ty. Kjo është gjithë. Dhe nga kjo pikpamje, kjo joshje është joshja më e madhe në historinë e njerëzimit. Është jashtëzakonisht e fortë si tërheqje. Dhe jo rastësisht kjo vjen nga shtresat të cilat e njohin pak mirëqenien. Dhe nga ana tjetër synojnë që të kenë maksimumin dhe referohen atyre që janë më të pasur e tjerë. Por marksizmi, po ta shohësh tamam, nuk ka ardhur nga punëtorët, nga fshatarësia e tjerë. Nga këta njerëz që kanë qenë drejt për drejt lidhur me punën. Pavarësisht se ata kanë mbështetur më vonë dhe janë futur. Po ti shikosh, kanë ardhur kryesisht nga ajo shtresë që ndoshta ajo të pasur, nga ajo shtresë që vetë marksistët do ta quajnë mikroburgjezia. Ka e burgjezia vogël, e cila ka ambicie të jashtëzakonshme, por nuk arrin dot të ngrihet në nivelin lart. Atëherë çfarë shpik si doktrinë, përfshi dhe Marksi vetë, ka këtë lloj doktrinë xhelozisë sociale. Po ta shohësh në Shqipëri, për shembull, marksistët kryesor në Shqipëri janë zakonisht pedagog. Të janë njerëz që si çdo vend fakt. Si çdo vend. Klasë mesme e ngritur, pra jo të pasur, por klasë mesme e ngritur. Pra njerëz që konsiderojnë veten shumë të lexuar, shumë të përgatitur, shumë të zgjuar, por nga ana tjetër shikojnë që si status ekonomik mbi të gjitha dhe status social, nuk janë aty ku ata mendojnë që do duhet të ishin. Është kjo lloj distance, kjo lloj diskrepance midis asaj se çfarë mendojnë për veten dhe asaj se çfarë janë, që i bën fakt që të jenë mbështetës kryesor të marksizmit dhe promovuesit kryesor të marksizmit. Natyrisht ata nuk e shohin kështu, ata shohin si një ideal për Po për këtë doja të pyesja sepse të paktën sigurisht që elementi i xhelozisë sociale është aty. Po në mënyrë se ti po e shpjegon në një farë mënyrë është duket sikur ideologjia marksiste dhe përhapja e saj është 100% e lidhur me xhelozinë sociale. Unë jam i bindur që pjesa më e madhe buron nga aty, po a ka realisht refleksione të sinqerta mbi pabarazinë ekonomike, mbi polarizimin në shoqëri demokratike që vjen si pasojë e pabarazisë ekonomike dhe ndoshta një lloj përçudnimi të këtyre njerëzve. Pra këta njerëz për shembull janë socialdemokrat, duan të zgjidhin probleme ekonomike dhe fatkeqësisht shohin komunizmin apo marksizmin apo socializmin si mënyra për të zgjidhur këto probleme. Si e gjykon këtë? Ka mënyra të ndryshme për ta zgjidhur në thonjza këtë problem. Për ata që konsiderojnë problem, unë konsideroj problem. Konsideroj problem të kundërtën, kur ti e lufton pabarazinë për të krijuar barazi dhe atëherë zhduk lirinë. Se kjo është gjëja, o do kesh barazi o do kesh liri. Thomas Sowell duket e ka thënë këtë.
E kanë, po thuaj se çdo autor libertarian ke kjo lloj filozofie do shkoj, ke kjo lloj përplasje do shkoj. Madje ata që janë të majtas kanë prirën të kjo lloj përplasje. Po ta shpjegojnë me terma të ndryshëm. Kështu që kjo është e kryesorja. Në momentin që ti e shtron çështjen si do zgjidhet problemi i pabarazisë, këtu e duke folur gjuhë marksiste, flas për ty, po flas në si shtrohet sot. Dhe këtë sot e diskutojnë edhe partitë të djathta në Europë. Po. Në Shqipëri po se po. Në Shqipëri po të dëgjosh ti këtu lemerisesh sepse duhet problemi më i madh pabarazia, këta po fitojnë shumë, këta po fitojnë pak dhe tjerë. Jo, problemi më i madh nuk është pabarazia. S'është fare problem. Problemi është varfëria. Sigurisht. Problemi është njerëzit nuk po jetojnë mirë, problemi është njerëzit nuk po arrin dot që përmes punës së ndershme të fitojnë dhe të ndërtojnë një jetë dinjitoze, të pasurohen etj etj. Ky është problem. Po që njerëzit janë pa barabartë nuk është problem. Po të na pyesësh ne shqiptarëve ku do doni të jetoni për shembull, në vendin më pa barabartë të botës apo në vendin më të barabartë të botës? Që do ishte Korea e Veriut ku nuk jetohet dot. Do ishte Korea e Veriut, vendi më i barabartë në botë, apo Suedia, vendi më i pa barabartë në botë, apo Amerika. Patjetër që zgjedhjen ne kemi bë. Sigurisht. Shohim Suedinë dhe Amerikën, por nuk shohim ne nga ana tjetër. Po njerëzit nuk e mendojnë kështu natyrisht. Njerëzit mendojnë që ne do të bëhemi të gjithë të pasur duke i ulur ata që duke u marrë pasurinë atyre që kanë më tepër. Kështu që çështja është tek shtrimi, tek ajo çfarë konsiderohet problem. Që momenti që ti e pranon këtë gjë si problem, pabarazin, patjetër pastaj gjithë pjesa tjetër e diskutimit do jetë majtas, do jetë diskutim për mënyrat se si ta zgjidhësh një problem që nuk është problem. Kështu që kjo është ajo çështje. Ka njerëz që patjetër i futen kësaj përfshirë të djathtë, i futen këtij diskutimit që se pabarazia duhet zgjidhur kështu, duhet zgjidhur ashtu etj etj. Në thelb pyetja është kjo. Pse pabarazia është e keqe? Ka vetëm një komponent ku pabarazia është e rrezikshme, është komponenti ku pabarazia ekonomike i jep mundësinë disa njerëzve për të ndikuar ligjërisht në akaparimin, në marrjen, në përfitime ekonomike, politike etj etj. Një strukturë oligarkike ekonomisë. Por këtë gjë ty ta zgjidh ligji, nëse ti ke një ligj, një kushtetut në radhë parë, se jo thjesht ligj demokratik, po një kushtetut. Do të thënë ti e mbron këtë në mënyrë tjetër. Por jo duke shkatruar meritokracinë dhe duke bërë shpërndarje. Interesant kjo, se për shembull një shprehje Plutarkut, që unë kam hasur së fundmi, që thotë mënyra më e kollajt për cilë vdekjen e një republike është pabarazia midis të pasurve dhe të varfërve, kuptohet ai jetë e pronë, sepse ka jetu këshisa mira vite më parë, por unë bie pak a shumë dakord me ty që ka pabarazia ekstreme, dhe unë jam që ne të luftojmë personalisht, kuptohet pabarazia, ato që këta quhen inequities, pra pabarazia në përfundime, është thjesht në fakt përfundimi i shoqërisë e lirë. Pra nëse ti ke liri veprimi, ke liri politike, liri ekonomike, normalisht njerëzit janë të ndryshëm edhe përfundojnë në përfundime të ndryshme. Dhe plus ka asgjë të keq se shoqëritë kështu ecin përpara. Unë jam interesuar edhe për diçka tjetër. Kur vjen puna ke dezinformimi ideologjik në Shqipëri, për shembull, termi komunist përdoret kur i thon amerikanët lightly, pra shumë kollaj, domethënë ti që s'do ta shash dikë ose kur të flet me një votues të Partisë Socialiste, themi ti e quhen atë komunist. Ndërkohë ai personi për shembull, pavarësisht votës vet, mund të jetë konservator, mund të ketë ndoshta edhe bindje libertariane. Për shembull ne kemi parë shumë reforma ndoshta në fillim neoliberale të qeverive të PS-s, që në fakt është një çudi e madhe duke ditë që ato quhen Partia Socialiste. Pra, pse për shembull dhe kjo ka dy pyetje. Pse për shembull përdoret termi komunist kaq lehtëshëm në Shqipëri, ku shqiptarët në fakt nuk e dinë ç'është komunizmi ose nuk e dinë ta definojnë politikisht? Dhe pse për shembull ne kemi krijuar idenë që PS-ja është e majtë dhe PD-ja është e djathtë, ku në një kohë kur PS-ja ka bërë shumë reforma neoliberale, pak nga këmbvështrimi, ti mund të në letër ndoshta. Në letër, okay. Ndërkohë që PD-ja për shembull në vitin 2025 kishte një platformë ekonomike thellësisht asistencialiste, pra welfareiste, që ngjan shumë partive socialdemokrate të Europës perëndimore. Si e gjykon gjithë situatën? Arsyetimi i PD-s është i thjeshtë. Shqiptarët, më thënë kështu me terma komplet hapur edhe të sinqert. Shqiptarët kaq marrin vesh nga ekonomia. Nëse do t'i marrësh votën, për qëllimin e përmbysjes së një regjimi hajdut, korruptuar, të papërgjegjshëm etj. E vetmja mënyrë që ti marrësh votën shqiptarëve është që ti thuash diçka që kanë qejf të dëgjojnë, por që jo domosdoshmërisht është e vërtetë ose është e vlefshme. Kështu që ky është edhe arsyetimi që qëndron mbas këtij programi me nuanca të majta, asistencialiste, etatiste etj. Të Partisë Demokratike. Kam dyshimet e mia që ata që kanë bërë programin e besojnë realisht programin. Në atë parë Berisha. Unë kam pasur rastin të flas me Berishën
për këto gjëra para nga 20 vjetësh. Edhe nuk mendoj që është një njeri i cili nuk është i formuar ideologjikisht. Mendoj që është një njeri që e bën shumë mirë dallimin midis majtës dhe djathës. Po. Dhe këtë tezat që bën. Por natyrisht ai bën këtë llogari, që e bën çdo politikan jashtë, po të shohësh edhe djathët e sotme në Europë. Madje edhe në Amerikë në disa aspekte, po në disa aspekte të tjera, se Amerika është goxha më e ngulur në ato në vlerat kapitaliste, po. Por në Europë, po, ke parti djathta, për shembull, që kanë fituar zgjedhjet duke përdorur edhe tezat majta, ose për shembull vinë në pushtet, e din shumë mirë që diçka është shumë problematike, një politikë e caktuar shumë problematike, nuk e hedhin dot poshtë. Pse? Sepse e din që elektorati është majtas i gjithë. Logjikon majtas, jo se është majtas kuptimin e votës. Pra është pragmatik politike, thua ti. Po, sepse është e thjeshtë. Për shembull rastin konkret, për të marrë rastin e Francës. Sot Franca konstaton që po shkon drejt greminës financiare. Dhe borxhi rritet vazhdimisht dhe ndërkohë që borxhi rritet, shpenzimet e shtetit janë njerëzakonisht larta, jo pensionet, jo asistencializmi, jo kjo ajo etj. Dhe të gjithë janë dakord në Francë që duhen ulur shpenzimet. Problemi është si tulen shpenzimet. Gjithë janë dakord që tulen shpenzimet, po jo që tulet gjithë ajo çfarë shteti francez, ky sistemi i welfare-it, pra sistemi i mirëqenies i shtetit gjyshe, si thosh, shteti social. Shteti social me terma më të njohur etj. Asnjëri nuk do të heqë dorë nga diçka e vetja. Dhe zgjidhja atëherë e cila është ngelet, pavarësisht se e di që është zgjidhja më e keqe, do t'ju marrim lekat aty që janë më të pasur. Problemi është që vjen një moment ku ata që janë më të pasur s'ka më lek, ose largohen. Siç thoshte Margaret Thatcher, vjen një moment ku lekët e tjerëve mbarojnë. Dhe e njëjta gjë po ndodh. Personi më i pasur i Francës dhe njëri nga 10 persona më të pasur të gjithë botës, Arnault, që ka gjithë Louis Vuitton, këto L'Oreal etj, gjithë produktet e luksit në botë. Ky person vjen një moment dhe thotë, nëse ju vazhdoni me taksa të tilla rrënuese, pse unë duhet paguaj 70% taksa në Francë, ndërkohë që kaloj kufirin, shkoj në Zvicër ose në Belgjik ose diku tjetër dhe paguaj 30%. Domethënë, pse duhet ta bëj unë këtë lloj gjëje e para? E dyta, këto lloj taksash të çojnë në ftofjen, në pezullimin, në ngadalësimin, në dekurajimin e gjithë energjisë prodhuese të një vendi. Sepse momenti që ti e rëndon, e masakron me taksa, ata që është pjesa kategoria më prodhuese, ajo është kategoria që prodhon pasuri për një vend, që e zhvillon ekonominë. Sipërmarrësit, vjen një moment ato, okay, pse duhet unë të punoj ndërkohë që unë fitoj njësoj sa ai personi që kam marrë në punë. Nëse unë marr përsipër gjithë rrezikët e rrezik që ti investoj, torturoj, masakrohen, punoj 20 orë në ditë. Si supozojmë një pronar i një dyqani ose një restoranti. Edhe në fund të muajit mund ngere më pak lekë se sa kamarieri që kam marrë në punë. Atë e mbron shteti kurse mu jo. Dhe në fund ky do ta ketë pensionin më të lartë se sa unë që jam pronari, sepse kjo është edhe një nga paradokset të tjera të lezetshme në Francë. Ti si pronar kompanie ke pensionin praktikisht më të ulët se sa ai që ke punëtori. Pse do t'i bëjnë gjitha këto? Jo, po e lej dhe unë dhe po punoj dhe unë diku me rrok diku. Domethënë, ti e tredh praktikisht gjithë energjinë pozitive, krijuese, prodhuese të një vendi. Po kjo është një gjë që qytetari thjesht nuk e shikon. Po. Nuk rrin të bëj teori ekonomike të gjëja që ai shikon është kjo. Unë kam përballë njërin që ka shtëpi të bukur, makina të bukura etj. Ky ka shumë lekë edhe unë kam më pak. Unë du sot që t'ja marrësh atij dhe të më japësh mua. Prandaj edhe këtu është momenti ku del marksisti edhe gjithë kjo lloj teorie, se thotë, prit se ky ti ka marrë ty pa të drejtë. Ky të ka shfrytzuar ty. Edhe kuptohet se është histori e gjatë, flasim pastaj për gjithë gabimet që ka ky lloj qëndrimi, por funksionon. Populizmi ekonomik në fakt është në mod, si nga e majta si nga e djatha, dhe një prej gjërave që unë pak kam vënë re është që sot e majta dhe djatha, nëse dikur përkufizohesh vetëm në baza ekonomike, pra i djathi ishte liberali, neoliberali, libertariani dhe i majti ishte socialdemokrati, sot në fakt po në një botë multikulturale dhe të globalizuar, e majta dhe djatha po përkufizohen dhe në bazë të tematikave të tjera. Dhe kjo ka bërë për shkak që çështja ekonomike të mos marrin shumë vëmendje, dhe po të shohësh rastin e Amerikës, për shembull presidenti Trump ka vënë tarifa që është politikë intervencioniste që kryesisht nuk ka të bëjë me atë që ne mund ta konsiderojmë të djathtë liberale, po ashtu ke partitë e djathta asistencialiste, welfareiste, etatiste në Europë, kryesisht në Europën perëndimore.
Dhe nga ana tjetër ti ju referove dhe një termi shumë interesant që se përmendë, po e përmendë publik, capital flight, pra largimi i kapitalit, në momentin kur ti i rëndon me taksa sipër Marsit, si rastin e Francës, dhe ata largohen. Unë nuk e di sa i saktë janë kjo, po kam lexuar që Franca ndoshta është vetëm vend në botë ku të papunët dhe pensionistët kanë të ardhura disposable, pra të ardhura për të shpenzuar më të larta se ata që punojnë. Pra shteti, sigurisht që pensionistët duhet të jenë mirë me të ardhura, por të kenë të ardhura më shumë se ata që punojnë. Po, për disa kategori të rëndësishme pensionistësh po, është vërtet. Po paradoksi është ky që thash, nëse unë di konkretisht këtë nga një, më fal se do preva. Një mikesha ime në Francë, sipër Marse, që ka punuar 40 vite rresht, në sipërmarrjen e saj, në kompaninë e saj, sot ka një pension që është më i ulët se sa i personave që ajo ka punësuar gjatë gjithë këtyre viteve. Pra nëse të majtët në shumë sisteme akuzojnë qeveritë se favorizojnë kapitalin mbi punën, Franca në një farë mënyrë e vë punën mbi kapitalin, në një kohë kur të paktën do të ketë i baraspesh, të paktën, për mos thënë që është kapitali që e krijon punën. Sepse kapitali gjithmonë puna e kapitalit ose gjithë procesi i krijimit, prodhimit të kapitalit, vënia në punë e kapitalit, po dhe sipërmarrësit përgjithësi, jo thjesht e kapitalit, por edhe kapitali, po dhe puna që shoqëron atë, shikohet më përbuzje. Po. Shikohet si diçka e pamerituar etj etj. Si parazitizëm, si ekonomi spekulative. Po që ne dim shumë mirë që sot në Shqipëri janë 120.000 kompani. Në këto 120 kompani, po të marrësh edhe të krahasosh vëllimin e punës, stresit që përballojnë këta 120.000 pronarë sipërmarrës me 300.000 njerëz që punojnë nëpër kompanitë e këtyre, s'ka të krahasuar natyrisht. Nëse unë punoj te dikush tjetër, mbaroj punën, i vetë Chelsea zyrës time ose vendit tim punës, i ke shtëpi dhe jam rehat, rrisjet i ka i tjetri. Kurse këti nuk i mbaron puna. Edhe unë vetë jam sipërmarrës. Puna ime nuk mbaron në momentin që i vetë Chelsea zyrës. Puna ime vazhdon 24 orë. Vazhdon edhe në momentin ku më del gjumi mes natës për stresit, për diçka që mendoj që duhet zgjidh etj etj. Pak a shumë dhe diferenca në terminologji, se tema është dezinformimi ideologjik dhe garancit i sjarëm gjërat, ai që ne si individ që mbështesin kapitalizmin e quajmë fitim, marksistët e quajnë surplus value, pra vlera e shtuar, që sipas tyre duhet ndahet ke punëtorët, në kohë ku në fakt është kapitalisti që e ndërmerr riskun dhe ai merr dhe fitimin në fund të gjës. Por unë kisha një pyetje tjetër që po pra bie me dezinformim ideologjik, më konkretisht me sa të informuar janë të rinjt, jo vetëm mbi komunizmin, marksizmin, por në fakt me 6 ideologji kryesore që studion shkenca politike, pra liberalizmi, konservatorizmi, socializmi, fashizmi, nacionalizmi dhe feminizmi. Dhe jo më kot ta thash ta nisa e bëra parashtrime me këtë përdorimin e termit komunist edhe ndaj një konservatori apo edhe ndaj një libertariani, vetëm se ai voton partinë që ti s'e ke qef. Por arsye ndoshta vetë gabuar, s'ka pse të votoj Partinë Socialiste nëse ai është libertarian, për shembull. Ndodh në Shqipëri, komunisti thuhet është si puna e korrupsionit. Po. Thonë që a ka korrupsion, mund ta pyesësh dikën në rrugë, ti e vetë ke provu korrupsionin, po thotë e kam provu. Po pse? Sepse ky tip i njohur ka vjedh lek. Do vjedhja e lekëve nuk është korrupsion. Korrupsioni është kur dikush të vjen të paguon ty për të marrë një shërbim të caktuar që ti nuk e meriton mbi bazën e ligjit të tjerë. Njerëzit thonë korrupsion dhe me korrupsion nuk kuptojnë gjithçka. Njëjta gjë me komunizmin, që ka hyrë është bërë një simbol i së keqes në tërësi. Po natyrisht që marksistët dhe komunistët, sidomos me këtë konotacionin e popullor le të themi të komunistit, nuk kanë një lloj lidhje të madhe. Po, normalisht kanë diferencë, marksizmi është shoqëri pa klasa, komunizmi është diktaturë proletariate, edhe se bazën premisore kanë të njëjtë. A e sheh si problem ti këtë? Domethënë faktin që të rinj shqiptar nuk dinë çfarë është thjesht liberal dhe çfarë është thjesht konservator. Jo në mendsi, por në politika, në filozofi. E sheh si problematike këtë? Patjetër që është shumë problem, sepse nëse ne duam qytetar që të jenë të formuar nga pikpamja e ideve, qëndrimeve, që të jenë edhe votues. Përgjegjshëm, domethënë votosh nuk është thjesht çohesh ti një mëngjes dhe vendos kush më pëlqen ky tipi apo ai tipi. Votues do thotë që ti të informohesh, lexosh etj. Kujtojmë që deri në 1981 në Belgjik ti nuk lejohesh, nuk ishe të drejtën e votës, nëse nuk i vërtetoje shtetin që di shkrim e këndim. Dhe arsyeja është e thjeshtë, nuk ishte ndonjë lloj diskriminimi social ose ekonomik. Nëse ti nuk di të lexosh gazetën, po, si do informohesh? Për çfarë do shkosh të votosh ti? E njëjta arsye është përdorur në fakt edhe më përpara deri në kohën e Kantit. Kanti justifikonte për shembull ndalimin e grave për të votuar, po,
e justifikonte me idenë që s'ka kuptim që gratë të votojnë, sepse thjesht do shkojnë aty dhe do përsërisin, do replikojnë vullnetin e burrave. Po. Pra ideja është ta duhet ta edukoshin popullatën, në që ka drejtën për votuar. I pari që ka dalë në mbrojtje të idesë së grave, John Stuart Mill, ka qenë pikërisht një liberal klasik, po, i cili deri thotë jo, gratë kanë vullnetin e tyre dhe mund të votojnë pavarësisht asaj se çfarë vendosin burrat. Domethënë, por ideja është pikërisht kjo. Të rinjtë e sotëm nuk janë në të lloj faze, po të marrësh një 18 vjeçar që shkon e voton për herë të parë, gjëja që ndodh dhe kjo vërtetohet pak a shumë edhe nga sondazhet dhe përrjedhjet e tyre politike, deri nga mosha 23-24 vjeç zakonisht votojnë ashtu siç voton familja. Përgjithsisht, mbas kësaj moshe pastaj fillon edhe kuptohet pavarësohen pak nga ana ekonomike, intelektuale etj. Dhe fillojnë edhe futen te kategoria e votuesve fluid përgjithsisht. Përveç atyre që kanë familje pastaj që i kanë ndikuar politikisht shumë fort. Më vonë pastaj fillojnë ata dhe konsolidojnë bindjet e tyre politike në një anë ose një anë tjetër. Po ta shohësh për shemb, identikiti klasik i votuesit i elektoratit gri sot në Tiranë sidomos. Këtë po ta them të vërtetuar sepse janë bërë sondazhe, madje në 2015 është bërë një sondazh nga pollsteri i Bill Clintonit në Shqipëri, në Tiranë, dhe ajo çfarë dilte ishte identikiti tipik ishte një grua 30 vjeçare e martuar me shkollim të lartë urbane në Tiranë. Ky ishte votuesi tipik i cili mendoi para se votonte dhe kalonte voton një herë këtej, një herë andej etj. Nuk kjo është. Kategoritë e tjera pastaj janë më të qëndrueshme. Ka sondazhe se shumë interesante që përmendën në fakt. Nuk e di, ky sondazh është përtitësuar me demografinë aktuale të Tiranës, si qytet shumë i madh, apo nuk. Unë po them për diçka që e di, dhe në fakt ky sondazh nuk është bërë në publik, se u bë për nevojat e fushatës politike atëherë dhe edhe informacione të tjera që i duheshin palëve të treta pastaj. Por ky sondazh nuk është bërë në publik, janë dhëna që i dinin pak a shumë 4-5 veta, midis të cilëve dhe unë. Por thjesht për ta thashë si ilustrim të asaj se si krijohen bindjet politike. Të rinjtë sot nuk e kanë informacionin. Nuk e kanë informacionin dhe ç'a bëjnë në momentet e para kur jepet e drejta votës, ata thjesht i referohen familjes, sepse nuk janë në gjendje vetë gjykojnë. E majta e djathtë ajo se jo, pas bëjnë dallimin me sa atyre se çfarë i intereson atyre vetë si individ ose jo. Për shembull, ai mund të jetë në fshat dhe ndoshta mund t'i interesojë një subvencion që e premton kjo parti. Por nuk voton për atë, voton për të kundërtën thjesht sepse familja është e lidhur me atë. Domethënë nuk e kanë këtë logjikën ekonomike as minimumin që të shohin se çfarë na intereson ose jo. Dhe sado që lodhen parti politike me të rinjtë, prandaj kanë shumë vështirë që të nxjerrin të rinjtë votojnë, është se të rinjtë ti e ke vështirë që ti motivosh se me çfarë do t'i kapësh. Ndërkohë që 20 vjeçar, 18, 20 vjeçar sot 90% botës tyre e kanë celular. Dhe në çdo, se kjo është dhe studiuar, në çdo demokraci, po edhe regjime tjera që janë më pak demokraci, po ku ka votime, të rinjtë janë demografia më e vështirë për ta nxjerrë, për të votuar, për ta përfshirë politikisht. Sepse nuk paguajnë kosto për votën e tyre. Një person i cili është një 40-50 vjeçar, i cili është sipërmarrës, punon diku, ka një angazhim ekonomik në raport me të tjerë, ky person paguan një kosto për votën e vet. Ky person llogarit që nëse unë do votoj për këtë, kjo do ketë edhe shumë të tjerë do ta bëjnë, kjo do ketë këtë kosto ose atë kosto. Përfshihet në rast të shitjes votës. Kurse të rinjtë nuk e kanë këtë lloj problemi. Të rinjtë mund t'ia lejojnë vetes, kjo është arsyeja pse në fakt komunizmi shpesh mbështetet nga të rinjtë. Që është kollaj dhe ti shef paradoksin e lezetshëm që ke fëmijë sipërmarrësish për shkakun që bëhen komunistë dhe ti thua janë terezi si mund të bëhesh ti komunist. Ka një term shumë interesante që është Bohemian Marxist, pra marksistët bohemian në Amerikë janë ata që kanë kafen Starbucks, kanë iPhone-in e fundit, janë të veshur, shkojnë në një universitet. Në Francë ka dhe një emërtim tjetër, thonë Lagosh kaviari, thonë ata, e majta e kaviarit. Është kjo e majta e salloneve intelektuale, artistike etj. Që janë sofistikuar me shijet intelektuale, por edhe me ushqimin e gjitha. Pra kapitalizmi e krijon të mirë, po socializmi sipas tyre duhet ta megjithatë ndoshta nuk e din që kanë të mirë, nuk e vlerësojnë. Lidhet me atë që thash në fillim, janë njerëz të cilët kanë ambicie të jashtëzakonshme, të cilët mendojnë që vendi i tyre në shoqëri nuk është ai ku janë aktualisht, kryesisht intelektual, kryesisht universitar. Dhe që shohin me një lloj zilie mirëqenien e atyre që pa qenë universitar, pa qenë profesor universiteti, kanë krijuar mirëqenie të madhe të jashtëzakonshme. Se po dhe shembull i tillë ka plot, me rastin e Bill Gatesit që
se ka mbaruar universitetin ku është fut. Ose edhe shumë të tjerë, s'po flas vetëm për Bill Gatesin. Ka bërë mrekullira. Por nuk e kam. Tash imagjino një shok i tij i klasës, i cili është bërë pedagog universiteti, mund t'i ketë dhënë edhe mësim një pedagog Bill Gates, thonë unë që i dhash mësim edhe se vetëm e ka filluar shkollën atëherë në Harvard. Pastaj e la. Dhe unë i dhash mësim, unë i dhash gjithë të gjëra dhe ky tani ky s'diku t'i çoj lekët, kurse unë vazhdoj edhe jap mësim këtu. Po. Pra gjithmonë është ajo aspekti që ti e përmendë disa herë dhe me shumë drejt xhelozia sociale. Pra ideja që ti e përdor ideologjinë si një lloj makine, si një makinerie për të arritur politikisht barazimtare, baraziste, egalitariane. Sepse asnjëherë çështja marksizmi nuk ka qenë si ti bëjt njerëzit pasur. Po ta shikosh, asnjëherë, zero. Jo, domethënë thelbi i marksizmit është shoqëria pa klasa. Domethënë kur ti thua shoqëri pa klasa, thotë nuk ka rëndësi pasuria apo jo, rëndësi ka barazia. Po, asnjëherë ti nuk do të dëgjoj dhe nuk do të dëgjoj Marksin. Nuk do ta lexosh në asnjë vend tek Marksi. Por nuk do ta shikosh as te marksistët, as te ata që ti diskuton, që objektivi të jetë që njerëzit të pasurohen. Jo, objektivi është njerëzit janë të barabartë. Edhe në varfëri, edhe në mizerje. Këtë s'ta thon. Por ama, ky do jetë rezultati, si kjo dihet. Sigurisht. Ky do jetë rezultati. Domethënë ti nuk shikon marksist, po të shikosh për shembull liberale të gjithë të tjerë, synimi është si ta bëjmë që shoqëritë tona të pasurohen, individët fitojnë më tepër etj. Të ri prodhojnë gjenerojnë akoma më tepër pasuri. Po futesh te Marksi, ti nuk e ke këtë gjë, se te Marksi vetë ka qenë idiot. Edhe kur fillon të shkruan veprën e tij, ai shkruan 1/3, 2/3 e tjera janë pasojë e asaj që ai thotë. Në momentin që ai thotë që do zhduken pronën private, automatikisht do duhet diktaturë e proletariatit, se askush do ta japi pronën e vet. Domethënë çdo gjë është logjike, ka një koherencë aty brenda. E njëjta gjë edhe me këtë çështjen e pasurisë. Marksi nuk e premton ndonjëherë pasurimin. Marksi premton barazinë. Po jo pasurimin e njerëzve. Është shumë interesante se po të shohësh jetën e Marksit, Marksi në një farë mënyrë vetë mbaj me bukë në kuti. Patjetër mund ta quajmë është parazit, edhe një parazit që mbaj me të ardhura nga Engelsi, dhe babai i Engelsit kishte një fabrikë, mos gaboj. Po, ama në Londër fëmijët i çonte në shkollë private. E kishte shumë të rëndësishme që fëmijët i çonte në shkollë private. Kjo është dhe hipokrizia, pra në momentin kur ti je marksist apo je dhe komunist dhe ke një lloj mospëlqimi të thellë ndaj kapitalizmit, pse nuk e braktis kapitalizmin? Ndërkohë këta bëjnë të kundërt, madje janë dhe më kapitalistë se vetë ata që janë punëdhënës. Nga ana tjetër kemi dhe librin e Milton Friedman që e kam lexuar, Free to Choose, i lirë për të zgjedhur. Kuptohet, unë vetë mendoj që ka edhe pjesa e libertarianizmit, ka ekseset e veta, pra unë nuk mbështes idenë që nuk duhet të ketë shtet, por premisa bazë unë mendoj që është e drejtë, që nëse ti çliron kapitalin, krijon mirëqenie. Shteti nuk krijon mirëqenie. Shteti mund të rishpërndajë në raste të rralla ose mund të prindoj paran për të bërë që jump start, pra për të përndezur ekonominë. Shteti garanton mbrojtjen nga jashtë edhe nga brenda. Edhe respektimin e kontratës. Kjo është kontrata sociale. Kjo është thelbi. Po nëse Friedman është pak më ndryshe, po Friedman nuk është tamam ai ekstremisti. Nëse do ekstremist, pastaj ke Nozick. Po. Nozick pastaj është për rishikim komplet kontratës sociale dhe është ultra minimalist, ultra libertarian, minimalist. Minarkist pra. Anarko-kapitalist. Pa shkuar deri te anarko-kapitalizmi, po jo shumë larg atij. Po jo për zhdukjen e shtetit. Ai thotë, cila është arsyeja për cilët njerëzit mund të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Nga pikpamja ekonomike asnjëri s'do të doj. Të pyes Ermal sepse është unë pak me sa njoh politikën, është e vështirë të gjesh të shohësh regjime apo sisteme qeverisë ku ka 100% qartësi filozofike. Për shembull Javier Milei, presidenti i Argjentinës, bëhet si një prej libertarianëve më të mëdhenj, edhe ai në fakt e quhen veten anarko-kapitalist. Tani anarko-kapitalistët nuk marrin ndihmë nga shteti, nuk pranojnë ndihmë nga shteti, se nuk besojnë ke shteti si koncept. Të pak me sa e kuptojnë atë ideologji, ndërkohë që Milei për shembull i hapi dyert disa granteve që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja dhanë për subvencione për fermerët, mos gabojnë në moment kur prerjet buxhetore të Mileit, shumë të drejta, po kishin një impakt të parë mbi ekonominë. Ndihmë nga Amerika, po, është vërtet. Dhe se duhet pas parasysh diçka, që Argjentina nuk është një shtet normal. Milei nuk mori një Argjentinë në një situatë normale. Kur e ka marrë Argjentina ishte 260% inflacion. Po. Dhe tani e ka zbrit në nivele, s'po them normale, po e ka zbrit në nivele të lavdrueshme në raport me atë. Për herë parë Argjentina është prej 40 vjetësh është në këtë lloj situate. Po. Të ardhurat, buxheti, gjithë ato gjëra do funksionojnë. Është vërtet, nuk mund ta quash anarko-kapitalist, për arsye sepse ai vetë është presidenti i atij vendi. Drejton shtet po. Po. Por megjithatë në thelb mbetet një libertarian. Edhe diçka, ka një gjë
ka një gjë, ai zbaton liberalizmin në vendin e vet, por në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, ai është pastaj në politikën reale, domethënë ne mund përfitojmë nga kjo etj, po, dakor, në rregull. Por brenda vendit vet, ato çfarë ka bërë, pavarësisht gjithë kritikave që janë bërë, dhe gjithë skepticizmit e tjerë, sot edhe kritikët më të mëdhej të Mileit, po ti marrësh, ti ulesh dhe ti thush, hajde komentojmë 1, 2, 3, 4, 5 efektet ose produktet e atyre gjërave, gjithë janë detyruar të pranojnë që fakt kanë qenë jashtëzakonisht efikase, kanë bërë pamje ekonomike. Në fakt, inflacioni, printimi paras, shpenzimet e tepërta qeveritare që janë politika në Amerikën Latine që peroniste, nga Peroni që ka qenë Argentinas mos gaboj, dhe janë politika të cilat inflacionin e kanë rritur në shifra të frikshme, po të shohim sot Venezuelën e Maduros, një vend ku inflacioni është me 6 shifra, duhen para pafund për bler një buk, njerëzit hanë nga plerat me trajsa, pra për bler një buk njerëzit hanë nga plerat, 7 milion venezuelian kanë ikur nga vendi, është quhet ajo dieta e Maduros, domethënë ka aq pak produkte në për por ama janë barabartë. Po pikërisht pra kjo është e dhash të tablo dhe bëre shumë që e përmendë për të thënë që shoqëritë që ne duam të emulojmë ose shoqërive të cilat ne duam të ngjasojmë kanë lirinë si konceptin kryesor të tyre, nuk kanë barazinë. Tani sigurisht ka dhe pa barazi që janë ekstreme, jo të mira, këtu hyn ato nuancat politike ideologjike, por thelbi është që njeriu lirë e çon përpara një shoqëri. Kjo është për mua emëruesi i përbashkët i kësaj bisede. Pyetja fundi që unë kam, edhe dua të shpenzojmë kohë kjo, se folëm dezinformim ideologjik, ideologjia në Shqipëri, të rinjt më the tash, por një njeri sot në Shqipëri që voton, thot unë do votoj. Domethënë, një më të madh e patën zgjedhje, ai thot unë do votoj. Sa përqind të kalkulimit vet elektoral, pra në mënyrën se ai voton e ka ideologjike. Për shembull, kemi të rinj sot, jam i sigurt që kemi, po ai kemi në masë të madhe të mjaftueshëm të rinj që thonë unë jam konservator dhe do votoj PD, ose unë jam liberal dhe do votoj Partinë Mundësia, ose unë jam socialist dhe votoj, nuk janë. Jo, nuk kanë. Këta janë aq pak sa është vështirë që ti futesh në statistikë. Do të thonë, fatkeqësisht të rinj të tjerë që marrin, lexojnë edhe informohen, ndjen një në 5.000, 6.000. Ndoshta. E frikshme kjo. Prisha një shifër më të mirë, po. Jo, kur të rinj që thonë jemi të majt ose të djathtë, për shkak sepse familjet e tyre votojnë majtas ose djathtas, votojnë Berishën ose Ramën ose këtë atë, nga këto ke plot. Por kjo nuk ka të bëjë me ideologjinë, kjo ka të bëjë pastaj thjesht me mënyrën se si familjet kanë logjikuar votën e tyre gjatë gjithë këtyre viteve. Por ideologjikisht, se un kam një 20 ca vjet që punoj me trinjtë, po që nga parashkollori deri në student doktorature. Dhe të rinj të tillë janë jashtëzakonisht të rrallë. Jashtëzakonisht të rrallë, zakonisht të rinj të tillë janë njerëz të cilët kanë pas përballë një pedagog frymëzues, që ka folur për ideologji të tjerë, për mirë ose për keq, Po. Se shikojmë për shembull. Ja gjithmonë për keq kryesisht, po nëse. Jo, edhe për mirë, edhe për mirë. Kam jo edhe për mirë. Për shembull, mund të them, s'po ta them emrin se është person i njohur. Po. Por mund të them një deputet aktual, i cili është libertarian, ka qenë student i imi, student edhe i Adri Nurellarit, edhe janë dy tjerë, domethënë persona që janë libertarian. Po. Është ndikuar nga këto ide dhe sot e kësaj dite është libertarian dhe ka qenë libertarian që kur ka qenë 19 vjeç. Po. Por kjo është sepse ka rënë në kontakt me njerëz që si kanë dhënë për material për të ushqyer, për të lexuar etj, por e kanë ndihmuar që të arsyetoj. Sepse që ti të jesh libertarian ka nevojë për një gjë shumë të thjeshtë. Thjesht të arsyetosh. Po. Do të thënë, në momentin që ti ulesh, sidomos në aspektin ekonomik, në momentin që ti ulesh dhe arsyeton, pra nuk mendon me dogma ekonomike ose me emocione ose me xhelozira sociale etj, ti thjesht ulesh dhe arsyeton, atëherë automatikisht e vetmja zgjidhje që të ngelet, arsyeja të çon vetëm në një vend, tek liria, tek produktet që sjell liria. Do këto ekzistojnë. Fatkeqësisht ç'o ndodh në universitetet tona për shembull, ti përballesh, sidomos publike, ti përballesh me pedagogë që janë vetë marksist, pikërisht për shkak të atij kompleksi që unë të tregova më parë, dhe e tregojnë edhe duke u fut politikës, duke krijuar parti politike marksiste etj. Njohin ca kështu. Dhe këta njerëz njohin ca. Dhe këta njerëz ç'a bëjnë? Këta njerëz krijojnë breza të tërë me 18, 19, 20 vjeçar të indoktrinuar, të cilët janë si plastelin dhe mund t'i çosh në çdo lloj drejtimi, por veç që ti mësosh rrugën e arsyes, ti mëson dogmën marksiste.
dhe i karikon e thuaj që shikoj se shoqëri i fut dhe ti në atë brigadën, batalionin tënd, në të cilën ti i thuaj që në sektin tënd, në të cilën ti ja humbush mendin, shikon se ti je shumë keq dhe arsyeja pse ti je shumë keq është sepse disa të tjerë janë shumë mirë. Domethënë i bën marksist pikërisht, po këta janë gjithsesi një pakicë, shumica dormuese e njerëzve, hiq këta një pjesë e vogël pakicë libertariane që mund të formohet ose për shkak të disa pedagogëve libertarian ose për shkak të një familje me intelektuale që ka formim pak më të madh, dhe pastaj pjesës tjetër të këtyre që indoktrinohen në universitetet tona, pra siç e thash, sidomos publike me marksizm, leninizmin dhe maoizmin. Pra është problem kjo se po ti e që shtan ngelen pjesa tjetër shumica dormuese pastaj nuk janë të formuar ideologjikisht. Në universitetet shqiptare, se më ngacmoi shumë vjen fundit dhe ne kemi bërë edhe një bisedë tjetër këtë kemi folur për të tezën tënde që indoktrinimi edhe në universitetet shqiptare me ideologjinë marksiste, me komunizmin, me trajtat pa provuara të socializmit apo komunizmit është i masë. Ne e shohim këtë për shkak në vendet, pra unë vetë për shkak kam bërë shumë debat me profesor në Amerikë, kur ai në një farë mënyrë vizatonte apo imagjinonte një botë e cila nuk ka të bëjë fare me socializmin që është provuar. Dhe që socializmi i vërtet në fakt, ai që është provuar në vende si Shqipëria por edhe në vende të tjera. Kjo është e përhapur në botën perëndimore ku ka standarde të larta etese dhe njerëzit kanë kohë të mendojnë për të tilla gjëra. Pra ti thua që kjo është në Shqipëri, pra ka propagandë marksiste, supozojmë, në universitetet shqiptare që është e përhapur, apo është më e universitetet janë mjedisi më pjellor për marksist. Në radhë të parë sepse dhe kjo dihet në gjithë botën, mos flas pas për universitetin ku kam qenë në Paris. Ishte tmerr, ishte i themeluar për atë punë, për të grumbulluar gjithë marksistët. Po. Dhe aq marksist ishte sa edhe vetë themeluesi i universitetit, Michel Foucault, ishin më i majtë edhe ai, nuk e përmendte njëri, sepse konsideronin që s'ishte mjaftueshëm. Është më i moderuar. Është më i djathtë nga të majtët. Po, është më libertariani nga komunistët. Ai shkreti dinte veten të majtë dhe prandaj dhe vun rektor të atij universiteti. Në 68-ën e krijoi Universitetin Paris 8 me qëllimin e saktë që t'ju jepnin si një lloj lëshimi, domethënë të majtës ekstreme, t'ju jepnin një universitet, një mundësi për pas, sepse ato që ishin universitetet kryesore në atë kohë i përkisnin kryesisht të djathtës tradicionale, aristokratike, elitare etj. Kështu që këta e krijuan atë universitet. Nëse për të kthyer tek ajo e jona. Universiteti është mjedisi më i përshtatshëm për marksistët, pse? Pikërisht sepse ke njerëz në universitet të cilët për shkak leximit, për shkak 100 gjëra ndryshme e konsiderojnë veten shumë më të mençëm se sa të tjerët, dhe e konsiderojnë veten superior në raport me ata që punojnë. Pra dia konsiderohet si superiore në raport me dijen e punës. Pavarësisht se nuk ta thon dijen e punës, se ka shumë mënyra për të qenë i ditur. Po, një mënyrë është ti merr dhe lexon libra, teoria, një mënyrë tjetër, po, në teori, spekulim, çdoshti filozofi etj. Dhe një mënyrë tjetër është që ti përvesh mangët dhe futesh edhe punon. Do të thënë si vëllim pune, trurim edhe truri një personi që merr një elektricist, një bukpjek, një çdo gjëje, ose një sipërmarrës të thjesht, pavarësisht se un jam universitar dhe ai merr në gjë, truri jon ka të njëjtën sasi informacioni. Po unë informacionin tim e kam nga librat, ai informacionin e vet e ka nga puna që bën. Dhe ç'a ndodh? Por unë nga që e kam nga librat, ti mendon që je më i superior ndaj atij. Unë mendoj që i di gjërat më mirë se sa ai. Pse? Sepse kam lexuar 700 autorë të ndryshëm të cilët gjithë japin mend se si duhet qeveris vendi. Dhe kjo më bën mua kur unë pastaj marr dhe krahasoj veten time si pedagog, edhe them që shikoj se ai tipi që punon aty fiton dhe jeton shumë më mirë se sa unë, me punë, por jo me dijen time, se unë dije konsideroj vetëm atë që e kam marrë unë nga librat, jo atë që ai e ka mësuar nga jeta dhe nga puna. Pra, meqense ai jeton shumë më mirë se unë, këtu ka një padrejtësi. Po. Dhe këtë padrejtësi unë duhet ta zgjidh tashmë përmes kësaj doktrine, marksizmit e tjerë. Unë shikoj veten si lider të marksizmit, jo thjesht si një person që dëshiron barazinë sociale. Se fakt barazinë nuk e dëshiroj, po dëshiroje barazinë do ishte gjë tjetër. Por këta pedagog e shikojnë veten në rolin e një lloj mesie, në një lloj revolucionari, një çfarë doni Che Guevara, i cili do të sjellë shpëtimin për njerëzit. Ti përmend një gjë shumë interesante, pjesa e vijës logjike, pra vija logjike në një farë mënyrë të çon ke liria, nëse ti ndjek i sheh gjërat në praktik edhe thjesht votruri në punë, ti arrin tek konkluzioni që kur njerëzit janë të lirë, njerëzit janë më mirë, për ta e thënë shkurt dhe qartë.
Po si gjykon ti fitoren? Shiko sa thënie e thjeshtë është dhe sa s'ka nevojë të argumentosh, ë? Kur njerëzit janë lirë, punojnë më mirë, prodhojnë më shumë, janë më të lumtur. Ka nevojë ta mbrosh këtë lloj thënie? Imagjinoni që gjithë marksizmi është kundërvënie ndaj kësaj thënie. Por kjo është e vërtet, por në fakt ajo unë mendoj ku ka dështuar e djatha në përgjithësi që nuk ka arritur ta portretizojë marksizmin si kundërvënie ndaj kësaj thënie. Dhe nga ana tjetër, për shembull, po të shohësh të majtët ekstrem në përgjithësi, gjithmonë kanë tendencën të portretizojnë të djathtën si mizore, si kundër të drejtave të njeriut, si kundër barazisë, elitariste etj. Po, pra gjithmonë ata kanë tendencën ta të ngjisë një farë antagonizmi midis djathtës dhe njeriut vet. Ja kanë dalë, ndërkohë që e djatha nuk e bën këtë gjë. Po nga pikpamja kulturore e majta ka fituar. Ka një ndryshim. Me fitoren e Trumpit në Amerikë ka një farë, edhe po ta shohësh. Trumpi nuk është kapitalist. Dakor, por se këtu është shumë bisedë shumë interesante këtu dhe ne kthehemi po prapë ke pika fillimtare që unë përmenda që e majtat e djatha mund të prokuvizohen në mënyra të ndryshme. Pra, në aspektin ekonomik, në një farë mënyrë është ai që thua ti, patjetër, që sa më kapitalist, aq më i djathtë, sa më socialist, aq më i majt. Nga ana tjetër, në aspektin kulturor, sa më konservator, aq më i djathtë, paktën sot, sa më liberal, jo liberal në sensin klasik, po liberal në sensin social, pra liberal amerikan, aq më i majt. Ndërkohë, kjo pjesa e vijës logjike më ngacmoi. Pse? Çfarë shohim sot në New York City? Qytetin, qendra e kapitalizmit botror. Fiton një djalosh emigrant nga Uganda me emrin Zoran Mandani që e quhen veten Democratic Socialist, pra socialist demokratik, që po ta thoshin shqiptar, i thot si mund të jesh socialist dhe demokrat në të njëjtën kohë, po është tjetër gjë. Tani ky thot për shkakun që problemi pra mënyra për të zgjidhur kostot e larta të ushqimit është duke bërë supermarkete shteti vet. Logjika është në momentin kur shteti bën supermarkete vet, të gjithë njerëzit do shkojnë ke supermarketi falas. Këto supermarkete të tjera pagesë do të nxjerrësh nga biznesi, do falimentojnë dhe shteti do ngjerë produsi vetëm dhe do funksionojë siç ka funksionuar sot. Do themi këto lloje. Dyqanet këto lloje. Po, pra, po pse nuk e bëjnë pra, pse shoqëria ndoshta më edukuar e botës, po e quajmë, sepse nuk është mjaftueshëm e edukuar. Po shoqëritë në perëndim për shkak, pse kanë këtë problem? Se dakord, amerikanët nuk janë mjaftueshmërisht edukuar, po francezët pse nuk e bëjnë ata këtë? E kanë sepse është e thjeshtë. Domethënë ti pret që unë dhe ti që po bëjmë të lloj bisede, kemi qenë në universitet, kemi lexuar ca libra etj. Mos mendon që ato libra që kemi lexuar ne janë libra që kanë lexuar francezi, gjermani, hollandezi mesatar? Natyrisht jo. Pra ka të bëjë me stresat brenda shoqërisë. Pra nëse ti klasë mesme e ulët ndoshta në një vend të Bashkimit Evropian, gjasat janë që ti nuk e lexuar mbi ideologjinë. Patjetër, mund të kesh dëgjuar diçka lexuar. Është e thjeshtë, mund të shkosh. Ne kemi krijuar një ide në kokën tonë që qytetari aty është shumë i informuar se sa në Shqipëri. Por raport me atë se çfarë do duhet ishte nuk është. Dhe mund ta them nxënësit e shkollës time, kur shkojnë dhe krahasohen me nxënës mesatar të Francës, janë shumë më lart. Shkolla ime, shkolla jonë, se nuk jam vetëm unë aty, shkolla ku jam administrator, s'po e them që për arsye që mos duket si reklam, nuk është shkolla mesatare në Shqipëri. Por është një shkollë ku mësohet, studiohet etj. Dhe për ta krahasosh me aty është një shkollë shumë e mirë. Edhe raport me provimet e Cambridge, se kemi edhe sistemin e Cambridge, është ke 10% që shkolla më të mira në botë. Raport me Cambridge, por nuk është shkolla mesatare në Shqipëri. Shkolla mesatare në Shqipëri është shumë më ulët se sa një shkollë franceze ose gjermane etj. Po prap nuk të dyja bashkë, dhe francezja dhe gjermane dhe shqiptarja, janë shumë më poshtë atij nivelit formimit ideologjik që do duhet ishte. Dhe unë jam dakord me këtë, unë mendoj që do duhet kishte formim, por nuk ekziston ky lloj formimi. Nuk ekziston ky lloj formimi. Dhe ç'a bën? E majta e ka fituar këtë lloj betejë. Pse? Sepse ti me të djathtën, me liberalizmin klasik, libertarianizmin si duash, domethënë, po me të djathtën, ti i detyron njerëzit që të mendojnë. Ti kërkon nga njerëzit arsye, racionalitet. Ndërkohë që njeriu nuk është dhe e qenë i arsyeshme. Do shumë punë të jesh i arsyeshëm. Të vrasësh mendjen. Domethënë thosh, kjo gjëja këtu po ta bëjmë këtë, ku do msjelli kjo etj. Njerëzit përpara se të bëjnë këtë gjë bëjnë atë më thjeshtë. Ky ka shumë, unë kam pak. Ne nuk rrit mendon si ka ndodhur kjo gjë dhe çfarë do ndodhi nëse ti je zhduk të lloj mekanizmi që bën që disa të jenë pa barabartë. Atë çfarë bën, i lëshojnë pjesës emocioneve. Përfshirë kur kanë një lloj leximi, një lloj gjëje.
Ky është problemi kryesor dhe njëta gjendje është edhe andej. Antonio Gramsci, shqiptari i famshëm italian, Italo-shqiptari marksist patjetër kishte një tezë vetën që thoshte kapitalizmi ka fituar betejën kulturore me ne, thotë ka ndërtuar një lloj hegemonie kulturore. Po. Një lloj sundimi kulturor, imponimi kulturor çfarë dush ti. Domethënë ka bind njerëzit që mirëqenia, që liria, që të mirat materiale etj, këto janë vlerat që duhet shikojmë. Ndërkohë jo, ne do ta fitojmë luftën tonë vetëm atëherë kur ndërtojmë një hegemoni kulturore tonë, ku njerëzit të besojnë që vlerat tona janë vlerat nga të cilat duhet nisemi. Për ta përkthyer ndryshe, ai e kërkonte këtë gjë, nuk i ka shkuar mend që një ditë kjo gjë do realizohej. Po. Dhe ajo që kërkonte Gramsci është realizuar me sot. Do ishte gëzu, do ishte kënaq Gramsci po ta shikoje. Çfarë ishte realizuar? Fakti që ti sot hap televizorin dhe shikon diskutime të mëdha në parlamentet e botës, se si do ta luftojmë problemin e pabarazisë. Gramsci thotë marrë puna, e zgjidhem. Që momentin që të gjithë në parlament e konsiderojnë pabarazinë si problem, do thotë që ne kemi imponuar idenë që pabarazia është problem, që barazia është vlera kryesore dhe pabarazia është problem. Domethënë ti ke krijuar një lloj elementi të lloj mjekulle pra, një lloj hegemonie kulturore. Ti ke imponuar termat tuaj të debatit. Po, pyetja që unë dua të shtroj sepse si në një farë mënyrë shkoi njerëzimi edhe bota perëndimore në mënyrë të veçantë nga hegemonia kulturore kapitaliste, siç edhe Gramsci e përshkruante, në një hegemoni kulturore më të majtë, ku edhe partitë e djatha sot më nuk janë liberale, libertariane, liberale klasike, por janë Po fatmirësisht edhe partitë e majta nuk janë gjitha patjetër, por ai frymëzime të forta marksiste. Pyetjen e kam këtu. A mos vallë ka të bëjë me faktin që edhe të majtët, edhe të djathët po zbulojnë që politika ka më shumë nuanca se sa ndarjet ekonomike apo ideologjike, në sensin që unë mendoj për shembull, edhe pse besoj ke kapitalizmi, edhe besoj ke tregu, që rishpërndarja funksionon bazë i shtetit. Unë mendoj që taksat janë të ulta, por rishpërndarja duhet të ketë, që nëse ne jetojmë në një kontratë sociale, apo përfshin dhe kushte ekonomike. Pra ka rishpërndarje. Pra kjo në vetvete është një tezë që premisën e ka të majtë. Por sot edhe të djathët e ndjekin. Pra për shembull, taksa shesh diskutohet vetëm në Shqipëri, në Amerikë nuk ka taksë shesh, ka taksë progresive. Edhe Trumpi që është në pushtet tani, edhe Reagani kur ishte presidenti ndoshta më neoliberal i Amerikës, edhe Bushi një mesme e përpjesme. Pra që duhet të them, pyetja që unë kam normal, a mendon që ka të bëj kjo me propagandën e të majtës apo ka të bëj me faktin që vlerat e gjithë njerëzve kanë ndryshuar dhe nga nevoja për të shijuar kapitalin tani kemi arritur ajo nevoja për të ndier ndoshta më të përmbushur, për të pas një lloj niveli të gjithë më të lartë dhe kjo arrihet jo vetëm me kapitalizmin por edhe me rishpërndarjen. Si është? Unë jam kundër rishpërndarjes. Okej. Do të them, unë mendoj që nëse njerëzit vendosin të bëjnë një lloj kontrate sociale, hipotetike ose reale, varet, çfarë dush, me njëri tjetrin, nuk do pranonin asnjëherë që rishpërndarja të ishte funksion themelor i bashkëpunimit të tyre. Unë mendoj që ata do pranonin që nëse ti ke në një moment të caktuar ti ke një problem që shkon përtej aftësisë tënde për ta zgjidhur jetën tënde, supozojmë një aksident. Nuk hecën dot më, këmbët, duart etj. Atëherë po, ti mund të mendosh një sistem solidariteti ku disa taksa që janë marrë të gjithëve shkojnë tek disa njerëz. Okej, ja dhe mund ta pranojmë këtë lloj pjese. Pavarësisht edhe kjo është e shmangshme. E shmangshme në kuptimin që ti merr dhe bën sigurime private, supozojmë. Kjo është edhe dallimi i Amerikës me Europën, thonë. Në Amerikë për sistemi universal përballë sistemit me sigurime private. Po flas për Amerikën para Obamas, para Medicare-it e këto gjithë të gjërat e tjera. Domethënë, cila është ideja e Amerikës? Mjekësinë e fantastike, këtë mrekullueshme, spitalet, mjekët, gjitha këto gjëra. Por ama kushtojnë shumë. Okej, kushtojnë shumë. Por nëse ti sigurohesh, nuk është më njëjta gjë. Por ka njerëz që do thonë që edhe për ta bërë ndoshta një debat interesant për publikun, që edhe sigurimi privat është i shtrenjtë. Pra, përgjegjësia individuale është shumë e rëndësishme në shoqëri, por ka njerëz për shembull që nuk i përballojnë dot për 1000 njerëz se njerëzit bëjnë gabime. Tani ne nuk themi që atyre njerëzve ne të mos u themi që ata kanë bërë gabim, patjetër që duhet thënë. Por nga ana tjetër, nëse ka shumë të varfër, ka shumë njerëz që vdesin në rrugë për bukë, ti si përmarrës për shembull nesër nuk do gjesh njerëz për të punuar. Pra, ti impakton vetë ty. Kjo është vështirë ta thosh në Amerikë, se një varfër në Amerikë që merr $600 deri para disa vitesh, se kanë pa me statistika, domethënë që merr ndihmën sociale $600. Po ta marrësh me ato $600, ti thosh një keniani ose një, se di, senegalezi ose diçka tjetër që ke $600,
ose një shqiptar që ta kesh pension marrësh $600 në muaj. Por e përshtatur është relative. Në rregull, po. Se varet çka kërkon ti. E drejt, po nga vendi në vend. Pra, nëse ne flasim për atë që quhet minimum wage. Amerika është ndërtuar me idenë e përgjegjësisë së individit. Po. Përgjegjësisë individit dhe përgjegjësisë së qeverisjes ndaj individit. Kjo është kushtetuta amerikane. Çfarë ndodh në Europë? Ja ta them unë tash se çfarë ndodh. Europa është përpjekur që ta zgjidhë këtë problemi. Kuptimin që ti zgjidhë problemin dhe atyre njerëzve që nuk marrin përgjegjësinë mbi shpatullat e veta. Ti në Europë, kur momenti që ke paguar sigurimet e tua dhe dallimi që ti merr në shërbime, midis dikujt që është super milioner etj dhe shkon në spital shtetëror, dhe dikujt që është i varfër fare dhe që ka paguar shteti ato sigurimet e gjëra. Dhe dallimi është praktikisht zero. Ti shkon te të njëjtët mjek, të njëjtat spitale. Dhe ti thua shumë mirë deri këtu, fantastike, e mrekullueshme. Një gjë që ti nuk llogaritesh, nga pikpamja morale, gjithë barrën e punës së këtyre e kanë mbajt këtu. Pra ka padrejtësi. Pra padrejtësi patjetër. Ky është efekti i rishpërndarjes. Rishpërndarja është padrejtësisë, ke nga ta e pranueshme ose jo, e dobishme ose jo, e diskutojmë pastaj, por është padrejtësisë. Varet dhe si e përkufizon drejtësinë, megjithatë okay. Po tjetër, dakor. Drejtësia për mua do ishte që ai që fiton diçka ta mbaj ato që ka fituar. Kjo do ishte drejtësia për mua. Por vetëm diçka ka ajo. Drejtësia është që puna ime më takon mua. E drejt, jam 100% dakord me ty. Por nga ana tjetër, një person i kraut might, edhe unë mendoj që ky argument ka pak vlerë, do thoshte që ti për shkuar në punë dhe për ta fituar atë rrogë, ti ke përdorur rrugët e shtetit. Nëse ti të ndodh diçka për shkak, ti mund shkosh në një spital që është i shtetit. Po pra pagu taksa për atë punë. E drejt pra, por kam paguar 100 herë më tepër taksa. E vërtet, por këtu shkrim ke kontrata sociale. Pra ka nevojë për një farë buxheti të përbashkët ku të gjithë paguajnë. Ka nevojë për një sistem buxhetin mund ta kesh për gjykatat, për policinë, për ushtrinë, ja dhe për rrugët, ja dhe për arsimin publik deri në një farë moshe etj. Dakor, kjo është çështje masash pastaj. Po flasim për parimet, për parimet. E di që është situata sot në Francë? Si ky që është milioner, si ky që është i varfër, nëse duan të shkojnë në spital dhe të vizitohen, do të zënë radhën 3-4 muaj përpara. Pra është të merri sistemit universal shëndetësor. Pra, unë për shkak jam kundër modeli Beveridge, që shembulli më i keq në fakt është që është bërë barabart për gjithë. Nuk funksionon kjo shëndetësia, unë bie dakord me ty. Pra, dhe sot në Francë, edhe po të duash të paguash më tepër, do më ke shumë vështirë që të marrësh disa lloj gjërash. Dhe ka raste pafund, për shembull një gjë që se edhe ky kryetari i New Yorkut do thyj hundët shumë shpejt me këtë çështjen e uljes së qerave në se ka premtuar që shteti do ndërhyjë New York do ngri qerat, po. Do t'i ngri, po. Çfarë është rezultati? Ti e di shumë mirë çfarë do ndodhi kur ai ta bëj këtë gjë. Është bërë në Kaliforni kjo. Pra në Kaliforni çfarë do ndodhi kur ai ta bllokojë këtë gjë? Qerat rriten edhe më shumë dhe arsyeja sepse momenti kur ti i thua një sipërmarrësi apo një pronar i shtëpie që ti këtë qeran nuk mund ta japësh në çmimin që ti e do, ai thot po pse ta jap për unë do jepsha për 500, tani ky më thotë jepë për 250, unë po e xhej fare nga tregu, oferta sfumohet, rriten çmimet edhe qeratë më shumë. Pra, është idiotësi, pra unë bie dakord me ty që në Francë. Në Francë ka ndodhur diçka të shumë më e keqe se sa kaq. Shteti çka ka ndodhur? Shteti për të mbrojtur interesat e të varfërve, shteti të ndalon ty në Francë që ta nxjerrësh dikën nga ndërtesa, nga prona jote, nga shtëpia jote, kur e ke dhënë me qira, nëse ai nuk të paguon. Për shembull disa miq të mi, po t'jap komplet me shembull konkret. Disa miq të mi ishin në gjyq prej 2 vjetësh me dikë, kishin një studio, një apartament vogël me qira, kishin dhënë me qira. Personi që ishte brenda vendosi të mos paguajë më. U deshën 2 vjet gjyqe, nuk e di disa 10.000 euro dhe pagu avokate, shpenzime etj. Plus humbja qiratën e humbur për 2 vite, nervat, stresi etj. Dhe vetëm as 2 vjetësh me procese gjyqësore të njëpasnjëshme arritën ta nxjerrin personin nga prona e vet, nga shtëpia e vet. Tash ç'a ndodh? Në Francë, nëse ti vendos nesër të shkosh në Francë të marrësh një shtëpi me qira, ti nuk e merr dot. Sepse nuk ta jep për kush. Ta jep njëri. Po. Sepse ç'a thot? Nuk ta jep njëri sepse thot shumë. Ti je nga Shqipëria, je student nga Shqipëria. Do marrësh një ashtu. Ti po nëse ti s'pagu nesër, unë s'të nxjerr, mua më duhen 2 vjet edhe një qerre me gjyqje që të nxjerr ty nga shtëpia, nga prona ime. Atëherë ç'a bëjnë? Të kërkojnë të super garanci. O ti thu, dhe unë kam pas raste të tilla, kam pas raste të tilla dhe me çunin tim, se e kam në Francë vogël. Kam pas raste, unë kam shkuar, kam thënë francezit, unë po ta pagoj gjithë vitin qiran. Dhe prap nuk pranon. Prap nuk pranon. Nuk pranon sepse do pas një viti, ky prap nuk më del nga shtëpia. Si do ta nxjerrën se Shqipëria është kollaj, ti çon ca çuna lagjes aty dhe ta zgjidhen problemin. Në Francë nuk funksionon kështu. Do të thonë ti ke lekët, ti do të paguash.
dhe nuk e merr dot shërbimin. Pse? Sepse shteti kën. Dhe çfarë është rezultati? Që pikërisht ata që kanë nevojë më tepër për të pas qira të ulta, studentët për shembull rasti konkret. Ata e hajnë, ata godin. Ata e hajnë, ligji u bë për të mbrojtur këta dhe këta nuk gjejnë dot më, tash nuk i pranon më njëri aty brenda. Pastaj ç'a ndosh? Shteti bën budallikun e radhës. Do ta bëjnë tarme. Do nxjerrë një ligj që do detyrojë që kështu që ashtu prap do vështirësohet akoma më tepër. Derisa të vi pika ku shteti do lodhe dhe do thotë tash okay, do ja shprehsoj të gjithë apartamentet ose do ndërtoj apartamente vetë etj. Ky është problemi i logjikës së ndihmës. Po. Kjo shumë është të falenderoj për këtë shembull. Në fakt unë do doja ta mbyllja këtë emision me në fakt atë që unë e konsideroj emëruese përbashkët kësaj bisede që çmimet nuk ulen me ligje, ulen me treg. Megjithatë Ermal, unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e këtij episodi, një bisedë mjaft e këndshme që ne patëm sot. Miq të Medias Amfora, ju falenderojmë që na ndoqët dhe do të shihemi në episodin tjetër.